Qeveria e Kosovës ka pranuar këtë të diel se ka qenë në bisedime sekrete me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shtrehimin e afganëve. Sipas zërave zyrtar brenda qeverisë, bisedimet kanë nisur në mesin e muajit korrik për një bashkëpunim të mundshëm mes dy vendeve. Në një përgjigje për Radio Evropa e Lirë, Luanda Lipi, shefi i stafit të kryeministrit të Kosovës, tha se gjithçka do të përmbyllet mirë. Ka shumë punë logjistike e teknike të sigurisë dhe sociale që po i trajtojmë me kujdes. SBA-ja është aleatja jon kryesore dhe partnerja jon strategjike. Agjencia Reuters raportoi me 13 gusht se qeveria amerikane ka zhvilluar bisedime të fshehta me Shqipërinë dhe Kosovën për të strehuar përkohësisht afganët që kanë punuar me forcat amerikane në Afganistan. Burime i kanë thënë agjencisë Reuters se SBA ka ofruar Kosovës favore ekonomike dhe politike për marrjen e disa mira afganëve, por diplomatët amerikan kanë thënë se në Washington ka shqetësime për aftësinë e Kosovës që të strehojë afganët. Në Afganistan, militantët taliban po marrin me shpejtësi kontrollin nga forcat qeveritare, teksa forcat ndërkombëtare të udhëhequra nga SBA kanë nisur tërheqjen. Shumë afganë që kanë punuar me forcat e huaja kanë frikë nga hakmarrja e militantëve taliban për shkak të punës së tyre. Departamenti Amerikan i Shtetit i ka shpallur një program të ri i cili mundëson mirë afganëve mundësinë të zhvendosen si refugjat në SBA.